Ndrojmë tani tem, Ministrja e Drejtësisë Albulena Haxhiu thot se marrëveshja me Danimarkën për t'i transferuar në Kosovë 300 burgosur nga ky shtet nuk do të ketë nevojë për ndryshime kushtetuese. Ajo thot se lidhur me këtë çështje është në pritje të një përgjigjeje nga Departamenti Ligjor i Ministrisë. Ruar po ashtu Departamentin Ligjor në kuadrë të Ministrisë e Drejtësisë që të meret me atë se a ka nevojë për ndonjë ndryshim kushtetuese. Apo jo, ndonëse unë konsideroj që nuk ka nevoj për faktin se marrëveshja ratifikohet në Kuvendin e Republikës Kosovës, nuk është diçka që hynë fuqi në momentin që nënshuaj unë. Pra, në momentin që kjo marrëveshje shkon në Kuvendin e Republikës Kosovës, aty nënkupton që marrëveshja është mbi ligjet e Kosovës, rrjedhimisht ka fuqi mbi to dhe rrjedhimisht nuk ka nevoj për ndonjë ndryshim tjetër kushtetus. Por, me gjithat, jam në pritje edhe të një opinioni nga Departamenti Ligjor dhe ne do të veprojmë në përputhje me sugjerime dhe opinioni që i marim nga personat përgjegjës.